Ej, o i madh, ne këtu nezë me një cigare për qeve, se emisione kam shumë pa frena fare unë. Jo big, unë e kam paketën time, Jo se kam unë. Ke ti cigare? I kam- Me kom atje. Ja murra cigaret i lirit se i ka blej sot. Unë i kisha i kam blej qysh dje, i mund ja marr se i ka të fresta. Qa këtu? E po, edhe çakmaku në blu, e, demokrate që i pëzem. Ja kam vjen se i shohas. ma. O, O, bo, bo, bo. Iku çakmaku. Di në finale i thash urdhon mbaj në çakmak, ta më unë tha mbaj. Kur i thash no ata të gjithë, ku e kam unë? E kish humbur. Ja thash unë, sot e kisha unë ma po si ishte çakmaku im? Vetëm të vini çakmakin cigaret. Po si ishte çakmaku im? mo? O, është i po. Ata ne se shikon dot. Se shikon dot. E, Me zë kështu. U da nes kështu. Popullorshë. Popullorshë. Cigare. Cigare tolla me zi nise. A den dy, pi dy prej herë. Ja, ashtu është me të marrë frymë pasaj. Liro, të përshëndesim vlla sinqerisht. Je i madh. Je i madh person. Mentori im. Frymëzim. Puthjen vashës, unë ja lashë, se e dashuroj. Pi cigare, pi. E, ishte e fort, ishte e fort. Çifti ma i bukur, ma i sinqert aty në Big Brother VIP 5 jena unë i Levrenozi. Po, fix fare. Ma i sinqerti, ma i rregullt. Edhe mi dashuruari.